Shoqata e Bereqeti në bashkëpunim me Mbretërinë Arabisë Saudite ka dhuruar sot 250 pakë ushqimore për qytetarët e komunës së Shtimes. Drejtori i shoqatës ka treguar se procesi i shpërndarjes po shkon mbar, ku synimi është mbështetjen të gjithë familjet që kanë të ardhura të dobta ekonomike. Në vazhdim e shpërndarjes të pakëve ushqimore dhe higjienike, e cila e shoqëruar edhe me një thes miell me 25 kg, është shpërndarja në komunën e Shtimes këto sot me 250 pako nga qendra e mbretit Zelman për punë dhe vepra humanitare, të cilat kanë filluar pra qysh para Ramazanit dhe është duke vazhduar ende. Këto sot para qytetarëve të Shtimes jemi me këtë sasi të pakove, që ku do të përfshihen të gjitha këto kategorit me mirëqenje të vështirë sociale që kanë në trezat e tyre. Procesi shpërndarjes nga këto pako të cilat i kemi nga Mbretëria Arabisë Saudite është të shkuar jashtëzakonisht mirë, me një intensitet të shtuar sepse jemi pra në prag të fillimit dhe dëshirojmë që sa më shpejt të ketë dhe të arritë familjet që kanë nevojë. Koordinatori i kësaj shoqate tha se do të bëjmë përpjekje që këto donacione të bëhen përsëri në të ardhmen. I kemi shpërndarë deri tash të 400 pako komplet, 150 pako para muajit bekuar të Ramazanit, fillim muajit bekuar të Ramazanit dhe 250 domthon tash sot, dikon rreth 400 familje janë duke përfituar domthon nga ky projekt. Dhe faktikisht domthon me këtë do të po i përmbyllim gati të gjitha familjet që janë në social dhe ato që kanë nevojë, mirë po ky aksion nuk do të ndalet, ne do të vazhdojmë prap duke vazhduar edhe me aksione tjera. Mirë po e kemi edhe kampanjën Sofra e Ramazanit që është duke vazhduar ende, që nga qytetarët e komunës Shtimes dhe më gjerë, faktikisht që edhe ata kontribuojnë këtë aspekt dhe jemi duke i mbledhur gjithë ato pako që japin ata, edhe më pas një ditë tjetër do t'i shpërndajmë. Por do të kemi edhe prap përfitimi edhe nga qendra Bereqetit këtu në Prishtinë. Në Shtime është hera e dytë që po ndahet ndihma nga organizatat e huaja. Lidhur me këtë, kryesuesi i kuvendit komunal të Shtimes ka thënë se mirëpresin këtë ndihma për shkak që sadopak do ta lehtësojnë barrën atyre familjeve përfituese. Është hera e dytë që po shpërndahet ndihma në komunën e Shtimes prej organizatave të huaja. Dhe do të thotë herën e parë kanë qenë 150 pako, tash janë 250, ne i mirëpresim si komunë çdo herë këto ndihma për qytetarët e komunës Shtimes, sepse në Kosovë po veçanërisht në Shtime ka njerëz shumë që janë me social dhe kanë nevojë për këndim, sidomos në muajin e shejtë të Ramazanit. Ne bashkë me organizatat dhe Këshillin e Bashkisë Islame kemi diskutuar shumë herë për këtë çështje dhe i kemi mirëprit çdo herë organizatat e huaja, po jo vetëm të huajt, edhe organizatat që janë të Kosovës, të cilat shpërndojnë ndihma, po mundohemi që bashkarisht me qendrën për punë sociale të bëjmë më të mirën që çdo qytetar në këtë muaj të shajtë të Ramazanit të ketë paktën produktet bazë në familjet e tyre.